Amenante si Samer që duhet më pagu njëjtë si ai që ka punu të në muin, si ai që s'ka punu. Këtu jam si drejtor, para se me qenë si Samir, në këtë cilësin e drejtorit në konsideroj që duhet, sepse është një ligj për grevat që dhe i mbronë dhe i jep të drejt, të ushtrojnë të drejtën sindikale, së format e ndryshme të reagimit sindikal. I përmendi ma herët kolegu nga sindikata që... Jo, vishtak o ligji, në zdi qka është ligji. Mirë, unë as vetë në jurist nuk jam në nëndë të saktësoj, mirë po e di që një prej formave të reagimit sindikal është edhe greva, edhe është e parapar që janë të mbrojtur me legjë. Në një jetën ko, derisa ta janë të mbrojtur me legjë, nuk konsideroj që ka qene drejt të ushtruat presion që si që është ushtruar. Ka pas presion përmendet drejtori në një formë tjetër në komune Podujevës, të njëjtën presion e kemi padhe në disa komunat e tjera të vetëvendosjes. Çfarë presioni, Kalzana? Ka qenë presion, për shembull, vetë pranje e kryeministrit me ministrën në Nagafcën në njërën prej shkollave, derisa ju ulet në bankë, mësimore, në një kohë kur në nivel vendi është një greve shpallër. Pastaj ka pas edhe vizitat të ndryshme të ministrës edhe në shkolla, edhe të kabinetit të ministrës për te ministrës në Gavci, të zyrtarve të ndryshëm, këshiltarve të saj që kanë vizituar shkolla, edhe para fillimit të procesit mësimor, ose më sakt para datës 2 shtator. Vetëm një detaj interesant, ne kemi kërku dikun në datën 23-4 me shkrim nga ana e ministrisë si kryesuesi kolegjumit që të na sqaroj qëllimin e këtyre takimeve të paralajmëruar me mësimdhënës në komuna. Ju kujtohet, ka qenë një fushat e ministrës në Gavci që të takojmë mësimdhënësit në komuna, asgjë e keqe deri këtu, po pastaj në takimin e parë të organizuar ne kemi kuptu që diskutimi kryesor ka qenë rreth grevës, në një kohë kur ndoshta në këto takime do duhet të diskutoj për përgatitjet e fillimit të vitit të ri shkollor, përgatitjet që i takojnë komunave, atyre përgatitjen e librave dhe të ngjashme që do duhet të diskutoheshin. Asnjëherë s'kemi pranuar përgjigje me shkrim nga kabineti i ministrës mbi qëllimin e këtyre vizitave dhe të njëjtat vizita në disa komuna dhe në rrafë. A kanë ardhur në fushë Kosovë? Jo, nuk kanë ardhur në fushë Kosovë. Nuk na kanë kontaktuar fare. Okay. Kanë qenë të selektuar. Zdë veto, a këni pasi ju presen? Në komunën e Podujevës kanë qenë vizit ministria dhe është trajtu tema për përgatitjet e fillimit të vitit shkollor. Normale që ka pas pyetje nga personat të ndryshëm mësimdhënës edhe për çështjen e greves së mundshme, e po atë ditë e mbaj mend që është shpallur greva. Atë ditë kur edhe si që ka potencial dhe kryeministri kur ishte në bisedime, ne kishme ministrën në vizit në Podujevë, për një temë krejt tjetër, po atë ditë të shpallë greva. Unë nuk konsideroj që ka pas presion, pak të nas tek ne, vizita kryeministrit edhe ullja simbolike në bankë, ku isha prezent edhe vetë ato, ka qenë e planifikuar ku më parë, pra vërja gurë themelit në shkollën Luga dhe përurimi shkollës në Batlav, ka qenë i planifikuar javë më parë. Kështu që nuk ka qenë diçka që është lidhur me grevë.